Berat Gjimshiti, Milot Rashica, Amir Rahmani dhe Herolind Çala, katër futbollistët e lënë jashtë listës përfundimtare të Debiazit për në Francë, janë larguar para ditën e sotme nga hoteli ku qëndron kombëtarja në Austri. Futbollistët u shfaqën dukshëm të mërzitur pas një dite tepër stresuese me pritje të gjata për listën e teknikut italian, i cili më pas buloi edhe të padëshiruarit. Një listë e cila tronditi opinionin dhe la disa pikpyetje. A ishin këta lojtarë më të panevojshmit në ekip? A veproi italiani me dy standarde në lidhje me minutat që kishte çdo lojtar me kombëtaren? A ka futbollistë jashtë forme dhe jashtë formacionit me skuadrat e tyre? A duhet të qëndronte Rashica, për cilin media ndërkombëtare etiketoi si një nga talentet e ardhshmet e europianit? Habia më e madhe është se si njeriu që kuotohej si më i padëshiruar i mbrojt si Frederik Veseli i Luganos, vendit parafundit në Zvicër, me vetëm 90 minuta me kuqezinte në dy miqësore dhe asnjë eliminatore, dhe i ardhur vetëm 2 ditë më parë në Austri, ti fitonte zemrën Debiazit. Sigurisht lista përfundimtare të rënjerit do të sillte pak kënaqësi dhe mërzitje, dhe kjo nuk ka munguar te Berat Gjimshiti, i cili ka reaguar në rrjetin e tij në Instagram duke thumbuar Debiazin në një foto pikërisht me një tjetër të larguar Milot Rashicën. Ndonjëherë jeta nuk t'i jep atë që do, jo sepse nuk e ke merituar, sepse meriton më shumë.